Nuk është që dëshirojmë të ndërhyjmë në drejtat askujt, nuk dëshirojmë të shpërfaqim intimitetin e askujt, fshehtësitë e askujt. Nuk është që dëshirojmë të ndërhyjmë dikujt në qasjen e tij edhe të gabuar. Ne njerëzit i lëmë të lirë edhe kur bëjnë shirk. Efe ente tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin. Ti o Muhammed dëshiron që ti detyrosh njerëzit të bëhen besimtar, nuk mund ta bësh. E jotja është belligh ma unzila ilejki min rabbik. Përço mesazhin që të është zbrit prej Zotit tënd. E jotja është që ti të tjerëve t'ju tregosh të mirën dhe të keqen. Ata pastaj do ta zgjedhin. Mirë po, kur e mira dhe e keqja mund të prekin edhe tek tjetri. Dhe ne e themi, askush nuk mund të ndërhyjë dhe nuk mund të tregoj se është zullumçar për ty derisa të mos cenoj të drejtat e tua. Unë mund të flas kundër të drejtave të tua ose ideve tua derisa ti të mos cenohesh me dorën time, apo. Por ti po më cenon mua. Ti je duke më kërcënuar mua edhe më keq. Në populli i Lutit nuk ishte i tëri homoseksual. Tash fillimisht atje ishin gratë. Pse u vran, pse u mbytën gratë? Pse prej tyre edhe gruaja e profetit Lut është shkatruar? Sepse ato nuk bën veprimin e dytë, por heshtën ndaj veprimit, e përkrahen veprimin. Këtu një ditë kur do të zbret dënim, do të zbret edhe mbi hoxhallarët, bile fillimisht ndoshta mbi hoxhallarët. Pse heshtet ju? Ku ishit? Ku është zëri juaj? Pse nuk ngritet zëri juaj kundër dukurive negative, të cilat shpërfaqen dhe mëtohet, dëshirohet, synohet që ato të bëhen publike, të bëhen me parad. Ne martesat i bëjmë të voglave sa për të shënuar ngjarja. Thrasim pak njerëz, të tjerët bëjnë imoralitet, bëjnë vepër makabër të keqe, të cilën hynia Allahu e ka dënuar, të cilën Allahu nuk e ka duruar, të cilën ne nuk duhet të jemi absolutisht të sigurt se ne do të kalojmë lehtë me gjëra të tilla. Andaj këtu duhet të kemi shumë kujdes se jemi përgjegjës të shoqërisë, jemi përgjegjës për dukuritë negative që përhapen dhe ne heshtim secilin në mënyrën e vet. Normal, me tekst të veçantë, të dënuar do të jenë ata që e kanë pushtetin, ata që e kanë mundësinë për ta ndalë. Unë kur përmenda hoxhallarët, përmenda si ata që e dinë më së miri, por nuk e kanë më shumë se gjuhën, nuk e kanë forcën ata, nuk e kanë mundësinë për ta ndaluar dhe parandaluar një veprim të tillë. Populli i thjesht çfarë të bëjë pastaj? Por dhe ata, nëse rrinë duar kryq, nëse ja bëjnë like, minimumi po flas, atyre që promovojnë të keqen dhe fyjnë ndaj atyre që reagojnë ndaj kësaj të keqe, atëherë ata janë sikur ata në kuptimin e pjesëmarrjes në dënim. Nëse vjen dënimi i Allahut, dije, një guri lart në qiell mund të shkruhet me emrin tënd dhe do të godas mu në mes të kokës. Ne gjithë kemi për vdek. Vdekjen askush nuk ma sjell më herët, as nuk mund të ma vonoj. Është shumë e rëndësishme si shka po vdes, si mbrojtës i të vërtetës, i të mirës, apo si mbrojtës i të keqes dhe promovuesi i saj. Pra, këtu duhet të marrim mësime të gjalla, të jashtëzakonshme që duhet të kemi parasysh se Allahu xhalla xhelaluhu i kërkon prej neve. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ju jeni populli, komuniteti më i mirë ndë njerëzit që jeni dalë në sipërfaqe të tokës. A di për çfarë arsye jeni më të mirë? Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, sepse urdhëroni për të mirë dhe ndaloni nga e keqja. Pra kur ju nuk urdhëroni për të mirë dhe ndaloni nga nuk jeni më të mirët. Ju njerëz të rëndomt, madje mund të jeni nëse edhe e pengoni të mirën, e promovoni të keqen, ju jeni nga më të prishurit. Ju jeni nga ata që dënoheni dhe duhet të dënoheni për veprime të tilla. Jemi të obliguar që ndaj të keqes të reagojmë, e jo një grusht i njerëzve me para të caktuara,
me pushtet që e kanë të ambizotroj krejt botën dhe edhe ai president edhe ky tjetri të detyrohen, edhe ai kryeminist edhe ky tjetri të detyrohen dhe të ndihen të obliguar, madje edhe ai që synon të ngjitet në shkallët e politikës dhe të aktivitetit të tij shoqëror, organizativ, shtetëror, politik, ai duhet fillimisht të marrë pjesë në përparada, të tregoj ambasadave të caktuara ose ambasadorëve të caktuar ose individëve të caktuar që promovojnë vlera të tilla se unë jam pro kësaj dukurie dhe është mirë që në mua të investoni sepse unë jam ndryshoj popullin këtu. Unë jam ndryshoj këtë konservatorizmin e mbetur të primitiv që atyre ju duket pra, se ne që kemi të mykur në mendje, ata që kënë iluministët të ndriquar dhe të menqurit e kohës. Asesi, aq sa kanë qenë të pastër, ata në kohën e lutin e qushin të papastër. Cili po përmendet sot.